forma për të kuptuar se cilët janë titujt kryesor. Dëm shpërblimi lista me ishte për ndjekurit kategori që kanë prioritet, kështu hapet Gazeta Panorama për ditën e sotme. Shkarkohet çu që presidenti dekreton brenda 30 minutash ballën si ministër të brendshëm, katër emra për kreun e grupit në faqen 5. Tentuan të lajnduar, prokuroria e policia i dërgojnë letra njëra tjetrës në faqen 7 të gazetës Panorama. Ilustracioni Partia Socialiste dorhiqet nga draft pas kritikave të Bashkimit Evropian. Jemi me opinionet e ditës, paraja publike vetëm për qëllime publike dhe një shënim mbi taksimin nga Selami Xhepa. Ndërsa në faqen 20 për Amerikanët mbajtje e Kosovës është interes më i madh se sa humbja e Serbisë. Vjojmë me të tjerë tituj, akuzat ndaj ish-ministrit Spak kërkon arrestimin Ahmetajt, çfarë pritet të ndodhë sot në kuvend, zbardhet dokumenti prokuroria e posaçme përmes vendimeve të Ahmetaj, përfituan të ardhura Zoto e Mërtiri si miq të ish-ministrit. Kujtimet e ish kryeinxhinierit të nëndetseve nuk kemi për ta gjetur më vlorën, i ke pakthime Ruzve dhe Pashalimani, Hrushovi për nëndetset do bënim edhe luft në faqen 18 dhe 19, ndërsa do të shikojmë edhe të tjerë tituj, pra jemi tek Gazeta Panorama me titujt kryesor, rubrika personazh nga Sherri me Dea Michel, të rreziku për burg, çfarë po ndodh me Luizin në faqen 15 dhe këto ishin titujt kryesor nga Gazeta Panorama. Ne do të shkojmë njëherë tek Gazeta Shqiptare me të tjerë tituj për të kuptuar se si hapet e përditshmja për ditën e sotme. Akuza për korrupsion, prokuroria kërkon arrestimin e Arben Ahmetajt. Spak raporton se pagesa fiktive nga pronarët e inceneratorëve drejt ish zëvendës kryeministrit Ahmetaj në Spaku 491.000 euro si dhe 2 vila në Bregdet. Kuvendi do të votoj autorizimin, opozita, koka e aferës është Edi Rama. Vjojmë me të tjerë tituj në faqen 18, opinioni i ditës nga Andi Bushati, pse e hëngri Bledi Çuçi dhe Erion Dashot, shmenduria e një ligji antikushtetues në faqen 19. Vjojmë me të tjerë tituj, jemi tek Gazeta Shqiptare në faqen 3, birn prokuroria dhe policia i dërgojnë letra njëra tjetrës në lidhje me skandalin e gurores së Borizanës pas të reagimit publik ndaj videos me dhunë deputeti Rahman Raja dhe Doreqen, dosja i është deleguar komisariatit të policisë Kruj. Tragedia në Vilbashtov, arrestohet administratori i plazhit ku mbytën babai me dy djemt. Policia s'kishte plotësuar kushtet e sigurisë në faqen 8 të Gazetës Shqiptare për ditën e sotme. Ndërsa, shkojmë në faqen 5, Partia Socialiste tërhiqet nga projekt ligjet për lustracionin pas shqetësimeve të Bashkimit Evropian. Ligjet ndalojnë sigurizmat që të bëjnë karrierë politike në faqen 2. Shkojmë në faqen 9 të Gazetës Shqiptare, afera me inceneratorin, avokati Arben Dervishajt, akuzat e prokuroris janë të pafaktuara. Ndërsa jemi në faqen 11, kredit me probleme rriten për të dytin muaj radhazi, arrin në nivelin më të lartë në një vit. Drama e emigracionit në fëmijët që lëm pas, edukimi mangët dhe arritje të ulta mësimore në faqen 10 të Gazetës Shqiptare për ditën e sotme. Ndërsa do të vjojmë edhe me të tjerë tituj, ora shënon 7:44 minuta, jemi në transmetim të drejt për drejt, pronat 3876 dosjet me pronarët që kompensohen sa para merr secili në faqet 20 dhe 23, këto ishin titujt nga Gazeta Shqiptare, ndërsa për gjithë ata që janë duke na ndjekur në rubrikën e shtypit, ne i referohemi edhe portaleve të ndryshme, kështu do të shkojmë tani tek Radio Evropa e Lirë me titujt kryesor për të kuptuar se çfarë ka ndodhur gjatë 24 orëve të fundit në vendin ton, rajon por edhe në botë. Udhëheqësit e NATO-s mblidhen për samitin në Vilnius. Gazetaria Relit fiton çmim për raportimet për gjenocidin në Srebrenicë. Turqia mbështet pranimin e Suedis në NATO, janë këto titujt e minutave të fundit. Kurti nuk ka ende drejtësi për paqe për Srebrenicën. Shërba, Turqia nuk duhet të kushtëzoj pranimin e Suedis në NATO me antarësimin në Bashkimin Evropian. Shohim të tjerë tituj
Këfori konfirmon se ushtarët e lënduar në Zveçan i është amputuar këmba. Bashkimi Europian nuk tolerohet mohimi i genocidit në Srebrenicë. Shohim edhe të tjerë titujt nga Radio Evropa e Lirë, Bislimi dhe Leçak thonë se ka pajtim për hapat drejt shtensionimit. Sudani refuzon të marrë pjesë në bisedimet rajonale të paqes. Katër gjëra që mund të ndodhin në samitin e NATO-s në Vilnius, Kosova jashtë agjendës dhe Niç, Kosova më afër konfliktit të hapur, sesa Bosnia, këto ishin titujt nga Radio Evropa e Lirë. Shkojmë njëherë tek Deutsche Welle me titujt kryesor, samiti i NATO-s, kur do të pranohet Ukraina. Kështu hapi Deutsche Welle për mëngjesin e sotëm, ndërsa vjojmë edhe me të tjerë tituj. Gjermania nuk na duhen tensione në Ballkan. Ministria e Punëve të Jashtme e Gjermanisë thotë se po shqyrton mundësinë e masave ndëshkuese ndaj Beogradit. Biden i ofron Ukrainës mbrojtje të ngjashme si Izraelit. Shubaja shpreh gatishmërinë që pas përfundimit të luftës si ofroi Ukrainës mbrojtje të ngjashme si Izraelit. Vjojmë edhe me të tjerë tituj, Kosovë, ministja Gërvalla kritikon Bashkimin Europian duke nxitur reagime. Pas deklaratës së ministres Gërvalla për Bashkimin Europian, opozita kritikon qeverinë për dëmtim të marrëdhënieve me aleatët. Janë këto titujt kryesor nga Deutsche Welle, ndërsa në këto momente shkojmë tek zëri i Amerikës me të tjera zhvillime të përdisuara gjatë 24 orëve të fundit. Kërkesa për arrestimin Ahmetaj, provat e prokurorisë ndaj ish zëvendës kryeministrit. Dokumenti paraqitur në parlament gre dyshime për lidhje të ngushta me sipërmarrësit e inceneratorëve, përfitime financiare dhe ndikim për të favorizuar procedurat e koncesioneve. Vjojmë edhe me të tjerë tituj, Stoltenberg, Turqia do të mbështesë antarësimin e Suedisë në NATO. Leçak u pajtua me krye negociatorin Bislimi për hapat e parë drejt shtensionimit. Kremlini Putini u takua me udhëheqësin e Wagnerit pas revoltës së armatosur. Shohim lajmet e përditësuara. Presidenti Mali të Zi viziton Beogradin, mbështet dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. NATO në prag të takimit të nivelit të lartë të në Vilnius të Lituanisë, ndërsa Gjirokastra, qyteti muzeumeve, por ato kanë nevoj për transformime. Këto janë titujt që na vijnë nga zëri i Amerikës në ditën e sotme, ndërsa do të vijojmë edhe me lajme të tjera. Trump dhe DeSantis shikojnë tek shtetet e super të martës, teksa përgatiten për garën gjatë 2024-s. Çështja Hunter Biden, çfarë duhet ditur rreth hetimeve që republikanët po zhvillojnë në Kongres, vijojmë edhe me të tjera zhvillime. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, shkelje e ligjeve të punës për fëmijët në rritje. Shohim edhe lajmet më të klikuara, rekordi i ri i nxehtësisë në tokë, duke rikujtuar që dita e mërkurë ente dhe premte, edhe në vendin tonë do të shohim temperaturat e përtëlarta deri në 40-41 gradë Celsius. Ndryshimin në qeveri pas dhunës në fush kruj, vetëm Maja Aja Esbjergut, pohojnë analistët, të janë lajmet në fakt më të lexuara nga zëri i Amerikës. Erdogan kushtëzon antarësimin e Suedisë në NATO me pranimin e Turqisë në Bashkimin Europian. Këto janë titujt në fakt të përditësuara. Një lajm që ne lexuam dhe që mund të jetë edhe interesant për të ripar, shëbaja shkelje ligjeve të punës për fëmijët në rritje, duke qenë që është vendi më demokratik, duhet të respektojë me detaje të gjitha ligjet e përcaktuara, sidomos kur bëhet fjalë për fëmijët dhe çështjen e punësimit të tyre. Mirë, ky është shtypi i ditës për sa i përket ngjarjeve të ndodhura gjatë 24 orëve të fundit në vendin ton, rajon por edhe në botë, ndërsa ne në këtë moment do të ndalem ashtu sikurse e tham edhe ditën e djeshme. Sot pritet që temperaturat të jenë edhe më të larta se dita e djeshme, është cilësuar si java e ferrit për shkak të temperaturave të larta që të ketë në vendin ton dhe masave atmosferike të thata në të gjithë territorin e vendit, ndërsa nëse referohemi temperaturave për sot, kapin vlerën maksimale deri në 38-39 gradë Celsius për t'ia lënë vendin të mërkurës së dhe të premtes me vlera deri në 41 gradë Celsius. Shohim edhe hartën nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Në Bajramcur sot temperatura minimale 16 gradë Celsius dhe maksimale 29, në Kukës temperatura minimale 19-34 gradë Celsius, në Peshkopi 17-33 gradë Celsius, në Shkodër 23
36 grad Celsius, pa ashtu Lezh dhe në Durrës me të njëjtat vlera atmosferike, në Tiranë 23-36 grad Celsius, pak a shumë të gjitha qytetet kanë të njëjtat vlera atmosferike, në Berat temperatura minimale 20 grad Celsius dhe maksimale 38 ndjes. Korça pritet të jetë qyteti më i ftohtë me vlerën minimale të temperaturës 16 gradë Celsius dhe maksimale 29, në Gjirokastër temperatura minimale 17 gradë Celsius dhe maksimale 37, në Vlorë temperatura minimale për sot 22 gradë Celsius dhe maksimale 34 dhe në Sarandë temperatura minimale për sot pritet të jetë 21 gradë Celsius dhe maksimale 34, dhe ashtu si kurse jemi duke par edhe hartën, Elbasani, Berati dhe Fieri pritet jenë qytetet më të nxehta në bazë të temperaturave, pa ashtu edhe Gjirokastra. Ora shënon 7:51 minuta, dashur miq, rikujtojmë edhe njëherë për gjithatë që janë duke na ndjekur, kemi pas pak Angelën në teren me pyetjen e ditës tepër pikante edhe për sot, ndërsa ju rikujtojmë që edhe ju që jeni duke na ndjekur, jeni të ftuar që në çdo moment të shkruani mesazhet tuaja apo telefononi për sa i përket pyetjes së ditës. Ne shkurtimisht do të shkojmë në këtë moment në reklamë, rikthehemi pas pak në studio.